Ta e kam sa i guar vetë, me trejrë, me shvijë, nga të në shemi. Do gjimë mënyrën që të limojme dhe njësë dhe ndjejë këtë gjë. Familia Kujtim Sharkut në fshatin Pishaj të Gramshit ka tashmë një shtëpi të re. Rindërtimi është pjesë e iniciativës e qeverisë për të ndihmuar familjet në nevojë. Kryeministri dhe Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ishin pranë familjes që jetojnë me ndihmë ekonomike. Kompensohen edhe me pjesën e ndihmës sociale, me kompensimin e energjisë, librat gjithashtu falas, fillon tani sezoni shkollor. Fëmijët e familjes në këtë fillim viti të ri shkollor do të marrin edhe libra falas pas nismës së qeverisë për të shpërndarë libra për të gjithë fëmijët në vend. Ajo që është kryesoria dhe që është një mësim i madh për të gjithë është që në të gjitha këto shtëpitë shkatëruara janë brenda nxënëse dhe nxënës shëmbulluar. Asnjë justifikim që mund të justifikoheshin skemi atë, po në fakt në këto shtëpi që kemi rindërtuar ka dhe tjera për bërë dhe i bëjmë patjetër. Gjithë fjala skemi ja kalën vëndin fjallës duhet mësoj, sepse pasuri ashtu. Kryeministri tha se nisma e qeverisë për të ndihmuar familjet në nevojë do të vijojë, duke përfshir edhe grupet vullnetare që merre me iniciativa të tilla për të ndihmuar edhe më shumë familjet të tjera. Atë që themi, ne e bëjmë. Jo gjithmonë e bëjmë dot në kohë, na njerë vënohemi, por duruar i fituarit.